Po shisja e tre i tonë. Do të arrim qëllimin dhe ne me juve, Jola, që të arrim dhe ne qëllimin. Mirë, mirë, s'ka gjë se i tërheq fjalë. Banor, vëllai madh ju jep mundësinë që t'i drejtoni njëri tjetrit pyetje të cilat nuk keni pasur guximin t'ia bëni përballë. Me radhë do të shkoni në dhomën e rrëfimit dhe secili nga ju do të bëjë dy pyetje për dy nga banorët e shtëpisë që ju zgjidhni. Pasi të mblidhen të gjitha pyetjet, do t'i lexoni në living dhe personi që i drejtohet pyetja do të përgjigjet. Pyetjet do të ngelin anonime. Pra, shkohet në dhomë rrëfimi. Bën dy pyetje për dy banor. Të gjitha pyetjet mblidhen dhe do jepet përgjigja këtu. Pyetjet ngelin anonim. Si? Ti do zgjidhësh dy banor. I bie që pyetja duhet anonime, po thjesht të na ke shënuar se kujt i drejtohet. Po patjetër, patjetër. Okej. Po. Po prandaj ajo është ideja, vjen anonime, o meriton. Seriozisht? A jeni qartë? Po, po, po. Jo, qartë jena po gëzumë. Është sfida, kështu që të ta bësh të zgjidhësh. Bravo, bravo. Nuk mundesh ta kundërshtosh. Nuk e kundërshtosh. Jo, po thonë për kundërshtimin. Na jep na i këshilla dhe ne. Ne jam si gati. Na jep këshilla. Mira, të vazhdojmë me të mbasi. Si si mbuve telepati. Ka rend alfabetik si palëshirës. Mendoj që do na thonë ose mund ta marrim një sjarim. Okej, po më jul, çam s'ti ka marrën për zotin, s'ti ka. Pritemi ti mendoj. Okej. Mbarove. Jo, më mbaj. Ha, korrekt. Ua, sa po qëtë që... Qëke? Po më dhe më... Merë në një qëtësus. Jam qëtë. Ure.